Një person 46 vjeçar është gjetur I vdekur në banesën ku banonte me qira në Lezhë, fatos zykaj. Me prejardhjen nga firi mendohet të ketë ndërruar jetë 3 ditë më parë, ndërsa ende nuk dihet shkaku I vdekjes. Ai banonte vetëm në një shtëpi private me qira në lagjen 11 janari në qytetin e Lezhës prej një viti, pasi ka qenë ndar nga familja. Fqinjet lajmëruan policin pasi nuhatën aromën e rëndë që vinten nga banesa e ti. Policia ka mbërritur më njëherë në vendin e ngjarjes dhe ka nisur hetimet në lidhje me rastin. Ndërkohë, pritet ekspertiza mjekologjore për përcaktimin e shkakut të vdekjes.